Deformimet e shtyllës kurrizore tek fëmijët është tema për cilën ne sot do të flasim me të ftuarin në studio, doktor Amir Veiseli, i cili është ortoped. Ndërsa e dim se deformimet e shtyllës kurrizore mund të jenë të shumta, ato shpeshherë fillojnë në fëmirinë e hershme dhe problemet e mostrajtimit të tyre mund të përcillen edhe në moshat e rinisë e madje edhe në moshat e tjera. Skolioza është ajo që njihet më së shpeshti, por nuk është vetëm skolioza. Ka dhe deformime të tjera për të cilat do të flasim në minutat vijues të emisionit sotëm mjeku në studio. Si çdoherë, edhe sot bisedën e kemi të drejtë për drejtë dhe njëkohësisht edhe shikuesit të cilat kanë për të bërë ndonjë pyetje e që ka të bëjë me temën, natyrisht që mund të na telefononi në numrat tanë 044-900-021 dhe 049-155-915. Doktor, mirë se erdhët në emisionin tonë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit nga ana juaj. Pra, deformimet e shtyllës kurrizore mund të jenë të ndryshme, por skoliozat janë më të shpeshtat, të cilat gjithashtu i kanë shkaqet e ndryshme. Shpeshherë shoqëria, opinioni mendon se pesha e rëndë është ajo që shkakton skoliozën. Por në bazë të disa hulumtimeve të cilat i bëra dhe unë, nuk ishte ashtu. Po, e vërtet është. Mendoj që temën që do ta diskutojmë sot është shumë e qelluar për shkak se jemi edhe në fillim të vitit shkollor. Domethënë, kryesisht skoliozat janë deformitet i shtyllës kurrizit e cila fillon tek fëmijët që fillojnë shkollën. Kështu që është mirë që sot pak ta trajtojmë këtë temë, të japim pak ca informacione kështu edhe për prindërit, për shkak se shpesh shkakton konfuzione lidhur me diagnozën, kontrola sistematike që bën në për shkolla, shpesh mjekët familjarë i orientojnë tek ne dhe mundohen ashtu t'japin në diagnozë që shpesh herë, dhe më thonë, duhet kemi kujdes edhe për mënyrën se si jo a prezentojmë prinderve që shumë më rëndësi për shkak se ata janë fëmijë, janë duke u rritur dhe normal që, dhe më thonë, prinderit më rakosën për ta. Po, e përmendje rritjen dhe po ashtë që rritja e shpesht, rritja e shpejt, po mendoj, jo e shpesht, është njëra prej arsyeve kryesore që shkakton skolioza. Ne zakonisht gjatë... Po sa qërështë të bajzat? Po, ne zakonisht gjatë ekzaminimeve, qoftë screeningut që bëhet, por edhe vizitave rutinore që i bim prind të këne, në dhe një prej prioriteteve që bëjmë gjatë ekzaminimit të shtylla e kurrizit. Është vërtet që femrat janë më shumë të atakuara se meshkujt, dhe kryesisht skolioza vrehet në momentin që fëmiu fillon duke u rritur. Ajo ndoshta fillon pak më herët, mirë, por për shkak të moshës, konstitucionit të trupit nuk është që vrehet në fillim. Sidomos pas moshës 10 vjeçare në momentin kur fillon ajo faza e prepubertetit dhe pubertetit që tek fëmijët e femra sidomos është pak më e hershën se tek meshkujt. Atëherë dhe fillojnë të vrehen deformitetet të cilët zakonisht prindërit lajmërohen tek ne dhe i bëjmë ato ekzaminimet rutinore për me konstatua është një skolioze vërtet apo kemi të bëjmë me një formë të skoliozës që ne e quajmë posturale ose funksionale e cila paraqitet për të shkak të një faktori të jashtëm dhe jo për shkak se fëmiu ka një deformitet. Po, mirë, a mund flasim për deformimet kryesore dhe të cilat janë të shtyllës kurrizore? Si ndahen ato? Po, deformimet e shtyllës kurrizore janë një grupi matë mirë, por në linja të veçanta ne do t'i përmendim sot vetëm dy, në më thonë skoliozat, deformiteti shtyllës kurrizore në formë të shkronjës S ose të formë të lakuar, dhe pjesa e përparme si gibos ose kifos që quhet kur trupi do më thonë kalon në pjesën e përparme. Skoliozat i ndajmë në dy grupe, ato që përmende forma strukturale dhe jo strukturale. Forma strukturale zakonisht kanë të bëjmë me deformitetin që ekziston në unaza, në shtyllë të kurrizit, ndërsa format jo strukturale ose posturale janë në fakt nuk janë realisht, janë skolioze, janë forma vetëm të përkohshme të cilët paraqiten për shkak të një faktori të jashtëm. Edhe që më herët e përmendëm, sidomos këta që janë aktuale puna e peshës dhe çantave në shkollë, dhe ka shumë fëmijë që për shkak të konstitucionit shpesh nuk mund të përshtaten peshës në krahasim, peshës librave në krahasim me peshën trupore, dhe shpesh, domethënë, ata detyrohen që në mënyrë të dhunshme ti majnë qanta, ju shkaktojnë dhimbje dhe normal që pozita
e trupit duhet të shkojnë në një pozitë të detyruar për shkak të ati faktorit të jashtëm që në këtë ras mund të jetë edhe pesha e qontës. Sa i përket skoliozave strukturale, ne dim që ato zakonisht ndahen në dy grupe, pra format e panjohura, ose ne që në mjekësi quajmë si idiopatike, që bëjmë pjesë piku në 70% e rasteve, dhe më thënë ne e dim që është një skolioz, mirë po zakonisht nuk e dim shkakun edhe pse predisponita genetike dhe faktor tjerë janë faktor që ndikojnë, mirë po nuk mund dihet me saksisë nga vinë, edhe janë ato forma, diku 29% që janë forma tjera, që zakonisht paraqiten për shkak të deformiteteve në trupin e unazës, që janë disa forma. Da, ato dihen, më thonë, edhe shkaku, zakonisht janë defekte genetike qatë lindjes, më thonë, për shkak të shregullime dhe kromozomale. Po, më të shpeshta janë to tipet e skoliozave të cilat ndodhin, do me thënë, si pasoje peshave të rënda, e qëndrimit, jo mirë, ullë, jo shtrirë, dhe jo edukatës do të të që si shoqëri e kemi të qëndrojmë në pozitën drejt. Një edukimi tillë duhet të fillojë qysh në moshat të hershme. Çfarë duhet të bëjmë që nga fëmijëria e hershme? Atë që përmendet më herët, do të thonë rritja e shpejtë dhe zgjatja e fëmijëve, që është një fenomen që po ndodh kohët e fundit, unë mendoj që është e lidhur shumë edhe me ushqimin. Për shkak se mendoj që, do të thonë, vitet e fundit kemi të bëjmë me një lloj të ushqimit i cili është i prekur nga ato shtesat ose hormonet, të cilët normal në trupin e fëmijët, nëse merr një ushqim që ka ato shtesa hormonale, do të ndikojë në rritje, e që nuk ndikon të rritur për shkak se ata kanë këtë rritje. Kështu që shumë e rëndësishme fillimisht të kemi një kujdes në ushqyeshmëri. Domethënë unë mendoj që keq ushqyeshmëria, e cila normal përveç rritjes shkakton edhe obezitetin të fëmijët, të cilët janë faktor predispozues që fëmijët, domethënë, të ardhmen me pas probleme. Faktor tjetër është aktiviteti fizik. Mungesa aktiviteti. Ashtu, forma, kohët e fundit, qëndrimi gjatë në rrjetet sociale, telefonat, kompjuterat, kohët gjatë, mendoj që shoqëria nuk është aq shumë organizuar sa që të fut në aktivitete, sidomos sportive, në mënyrë që të mbahet, domethënë, një linje mirë trupore, të marrin edukatë dhe të kenë kujdes që të mos ushqen keq dhe mos të fitojnë peshë, po të njëjtën kohë normale edhe që të merren në aktivitete sportive. Po, cilat aktivitete sportive do të ju bëjnë më mirë fëmijëve, sa i përket shtyllës kurrizore? Noti është ai realisht sporti kryesor që mendoj për shkak se përveç, domethënë, e bën atë demaskimin e gjendjes në njëjtën kohë është faktori kryesor që zhvillon pjesën e sipërme të trupit, sidomos shpatullat dhe pjesën e muskujve ndërsh shpinor, do të thonë noti është faktori kryesor, mirë po të gjitha sportet kanë një rol dhe rëndësi të mirë, do të thonë qoftë për parandalim, po të njëjtën kohë dhe për menaxhim, vetëm nëse kemi të bëjmë me skolioz. Sportet e zgjatjes, kryesisht basketbolli, voleybolli, edhe ata janë, do të thonë, sportet të cilët ndikojnë pozitivisht. Por është rëndësishme që të bëhet edhe një parandalim, apo preventiv, do të thotë, kështu që sportet, mendoj, dhe aktivitetet, qoftë edhe lojrat e fëmijëve jashtë shtëpisë, po besoj që ndikojnë pozitivisht mos më ardhë deri te këto deformime. Po, unë mendoj që në moshat e reja fëmijë duhet të aktivizohen, qoftë në klube, në aktivitete fizike të ndryshme, në mënyrë që sa më shpejt, domethënë, të fillojnë të krijojnë një strukturë skeletomuskulare shumë të shëndosh. Mirë, pa ajo që është me rëndësi, që mendoj që në krye qytet është kogja mirë, është këto vizitat sistematike që bëhen, në mënyrë që me kohë të detektohet. Ka pikëllu këtë vit, është paralajmëruar edhe nga drejtoria e shëndetësisë se do të vazhdohet me vizitat sistematike. Të detektohen me kohë, të lajmërohen të eksperti i lëmis që merret me këtë pjesë, dhe pas taj, do më thonë, të vazhdoj edhe këshillimi, njëtën kohë të vazhdoj edhe trajtimi i problemë. Po, mirë, si fillon një deformim i shtyllës kurrizore? Çfarë mund vrej prindi apo familjarët do të thotë tek një fëmijë? Ai nuk paraqitet me dhimbje. Shpesh ndodh se zakonisht nëna, për shkak se dha ato merren më shumë me fëmijë, vrej një deformitet në shtyllë të kurrizit që ne e quajmë si gibus. Vren se njëra pjesë e trupit, domethënë pjesën e shpinës është pak më e ngritur.
Zakonisht ajo e merakos, lajmërohet. Ne i bëjmë ato testet rutinore, që një prej testeve është testi Adamsit me përkullje për para, i cilin na sinjalizon neve se diçka nuk është në rregull. Pastaj bën kontrola tjera, kryesisht bëhet një rentgenografi e komplet që quhet vertebrogram. Pasi të lajmërohet tek ne, ne i bëjmë ca matje, dhe vazhdimisht se cila shkallë na del e matjes, ashtu edhe fillojmë ta bëjmë atë trajtimin. Dhe thënë, këtu sa për sqarim, për shkak se pak ka konfuzitet, jenë kriteret e reja, standardet që janë vendosë nga shoqatat e kirurgjisë shpinës, dhe më thënë, që merën më shumë me këtë pjesë, jenë disa shkallëzime, dhe thënë, se zakonisht shkalla 0 deri 15 shkallë mendohet që nuk dënë trajtim vetëm këshilla, 15 deri 25 shkallë preferohet aktiviteti fizik konkretisht noti sportet që e ndihmojnë atë, edhe fillohet me terapi fizikale. Kryesisht lajmërohen te fiziatrat dhe fizioterapeutat, të cilët i bëjnë disa seanca, pastaj ju japin këshilla prindërve dhe fëmijëve që terapia të vazhdojnë në shtëpi. Mirë, po ko pas ko normal që duhet të bëhet përsjellja çdo 3 muaj ose 6 muaj vazhdimisht për shkallës së deformitetit. Forma tjera që kalojnë mbi 25 shkallë deri në 45 shkallë zakonisht trajtohen me ortoza, që ne quajmë korset, zakonisht bëhet matja, vrejt ku është pika deformitetit, ashtu vendoset korset, dhe ai duhet të qëndrojt deri sa fëmija ta kryen rritjen. Ajo që është pak e mundishme për prindrit mendoj është rezistimi për shkak se hezitojnë të shkojnë në shkollë me to, koha e mbajtjes është 16 deri 23 orë, shpesh do më thonë vetëm një orë i jep mundësi, andaj shpesh kemi edhe pak probleme për shkak se edhe fëmijët po dhe prindë hezitojnë t'i mbajnë me rregull. Edhe format mbi 45 shkallë të cilat kryesisht kërkojnë trajtim kirurgjik. Sa kryen me sukses trajtimet kirurgjike në raste tilla? Kryesisht trajtimet kirurgjike kryhen me sukses, mirë po ajo që është me rëndësi është që të mos lejojmë se të shkojnë atë nivel. Për shkak se unë mendoj që është pak një traumë për prindrit të bëhet një intervenim në shtyllë të kurizit, për shkak se shpesh ne duhet detyrohemi të vendosim implanta aty, cilat pa marrë parasysh që e kryjnë rolin e vetë funksional, një të nkodë, më thonë, një në trup i huj, edhe shpesh ne nuk e dim edhe si mund të reagojnë ato pas intervenim. Pas një kohë më gjatë, po. Mirë, po me gjitha ato skoliozat mund të trajtohen edhe në aspekt kirurgjik. Po, mirë, edhe njerë po të regojmë pra të shikuesit tanë, se në telefonat tashmë veç i kemi hapër dhe ju të cilët keni për të bërë pyetje rreth skoliozës, si që njët në termin mjekësor, apo deformimeve të shtyllës kurizore. Doktor Amir Vejselin, i cili është ortoped, kemi në emision edhe për disa minuta. Andaj 044-900-021 është numri përmes të cilit mund të inkuadroni drejt përse drejti, apo 049-155-915. Në qofse veç që keni interesim apo rreth ndonjë problemi eventual rreth deformimeve të shtyllës kurizore. Në qëfar mosha zakonisht ju vinë fëmijët, doktor, dhe si e kemi gjendjen për gjithësi me këto deformime, duke përmendur të teknologjinë që po përdoret bukur shumë, aktivitetin më të vogël, fizik, ushqimin jo të shëndetshëm, ushqimin e shpejt, a vrejt që ka rritje të numrit të rasteve? Po, mendoj që, do më thënë, si të mësë ato format funksionale, që dhe shposturale, që realisht nuk janë skolioza, me përjenë forma që paraqitën për shkak të një pozite të detyruar të fëmijët, janë shumë në rritje. Unë mendoj se këtu si shoqërinë du të bëjmë diçka për shkak se mendoj që ajo peshë, më thënë që detyruar të mbaj fëmijën në shkollë, duhet nga dalë të menjanohet. Kryesisht në përvendet e zhvilluara ne edhim se qëndrimi fëmijëve në shkollë është pak më i gjatë, deri në 8 orë, dhe unë mendoj se aty duhet kryet të gjitha aktiviteti shkollor, në njërë që pas taj të mos të detyrojnë ata të bëjnë këtë bartjen e pesha. Po, për në ne ende larg jemi rreth kësaj, rreth këti procesi, ndonë se diskutojmë gjithdo vetë, por... Duhet të mendohet si shëqëri, për shkak se është një problem aktual që... Po, me u mendu, doktor, u mendu shumë, po me u vepru, nuk po veprohet.
Faktor tjerë, zakonisht, është se neve na vin në moshën 9-10 vjeçare atë që përmenda kur fillon edhe puberteti, kur fillon të filloj zgjatja, kryesisht janë të prekura femrat, nuk është që nuk kemi edhe pacientët e moshës të gjinisë mashkullore, mirë po femrat shumë janë më të prekura. Ne kemi disa kritere të rritjes, cilët i janë 4 kritere, që thashe e shkolla, koha pjekurisë, shpesh është lidhur dhe më thonë edhe me fazën, a ka filluar cikli menstrual me herët të femrat apo ma vonë, ashtu do të shkoj edhe kronologjia. Mirë po, me gjitha to, shka është me rëndësi në i kryojmë ato pikat, si ti quj targetat e konsultave që bënë çdo 3 muaj deri në 5-6 vite ose 6 muaj do të bënë kontrola rutinore, po ashtu edhe rëngeni bëhet vazhdimisht si e shohim gjendjen klinike. Mirë po shpesh problemi atë që e përmenda është se ne du të jemi të disiplinuar në formën e parandalimit të njëtën kotë të mos keshësimit të gjendis. Qka du të bëjmë kur zbulohet ajo përqindjen e ultë që e tregove dhe the se funksionohet vetëm me këshila? Zakonisht janë këshilat ato që mbajnë, mirë pa jo që është me rëndësi është që ti bindin prindri se është një forme leje të cila nuk do të shkaktojnë do një problem. Sepse shpesh ata shojnë vetëm rëngenin si skoliozë. Ajo që ne shohem, është nëse trupi është i balancuar, më thonë, shpesh ndodhë që skolioza mund të jetë deri 20 shkallë në formë shkronjësës. Mirë po, balansi i trupit është i tillë që nuk bën problem funksional për të mirë. Kupton? Aty shpesh lindin këto problemet edhe prindrit shpesh tentojnë t'i dinë edhe vlerat e këndeve, cilat unë mendoj që nuk janë shumë më rëndësi sa është ajo fiziologia dhe problemi që e kam të mi. Shkak se edhe në disa qendra jashtë Kosovës që kam qenë, kam parë se, dhe më thënë, rëndësia e te skolioze është që të ketë balans të mirë. Shpesh edhe gjatë intervenimeve kirurgjike, nuk korrigjohet e gjithë postura lakesa. Vetëm vendosën ato pikat që trupit të ketë balans, dhe më thënë, të mos të largohet djathtas apo majtës. Ajo është edhe qëllimi intuensa dhe të mos ketë normal deformitete, përshkak se skoliozat e ronda bëjnë deformitete edhe në shtyllë të kurizit, për edhe në pjesën e toraksit. E të që të femnat pak, në pak edhe në aspektin, dhe më thënë, konstitucional janë pak të ndishme, e që duhet të kemi kujdes shpesh edhe për informacionet që ju japim që fëmijëve ose prindërve për ta. Cilat janë të këshillat që duhet t'i kenë të gjithë prindrit dhe të që ju jep një kur e sheni se ka filluar të ndodhë një deformim? Ato që ju kësha thonë, në momentin që vrenë që fëmijë tyre lëngon apo vrenë që ka një deformitet të lajmëronë sa më shpejt, kjo përmbahen këshillave, ato që përmendat me herët. Të fillojnë me aktivitete fizike, të largojnë nga veprimtaritë e dëmshme ditore, qoftë telefoni, shëndrimi gjatë në për kompjuter, dhe të sa më shumë që fëmija të ketë aktivitet fizik, konkretisht lëvizje. Po, dhe loja që e bëjmë fëmijët jashtë, në qoftë se nuk është e strukturume si ndonjë sport, basketbol, apo volejbol, apo a është e mirë të ardhur në këtë aspekt? Unë mendoj që po, edhe pse, dhe më thonë, duhet të ketë kujdes që mës të vi deri të lëndimet e ndryshme për shkaklojës rëzikut, si do mës në përqytetet, ashtë mënyra si bëjetojmë rruga rëzicet tjera. Përpër mendoj që gjdo aktivitet që e bënë fëmija është i mirë se ardhë. Për shkak se përveç stylës kurizit ju përmendet dhe me herët, ne koncentrojme edhe në dy deformitetet tjera që janë aktuale shputat, e rafshet, se quat ose pes planës, ose dy stabania për para si terminologi që është përdor. Me qëfar lidhen, sepse dhe raste tila ka bukur shumë? Dhe shpesh deformiteti i gjujve në formë të shkronjës X ose O, se li zakonisht paracitet për shkak peshave. Se në mështat, fëmijët që kanë peshë, dhe më thëmë, kanë predispozit me pas këmbët në formë të shkronjës X që ne e quim si genua vara, e që shpesh ne detyrohemi gjatë rritjes të bëjmë nga njerë dhe intervenime kirurgjike të përkoshme, dirësa të ekstremitetet të kryojnë formën e vetë, pas ta i largojmë atë material që përdore. Mërë po dhe shputat, më thonë, paralel me skoliozat janë deformitetet të shpeshtat, të cilet janë shumë aktualet që prindrit shpeshtat dhe kërkojnë ndimën e mjekut. Qka i ndihmon me qenë se dhëtë dhe këto hynë deformitete? Qka ju ndihmon dhëtë përveç atyre këpucëve ortopedike që e dim që duhet mbajt për një kohë?
Ajo që është më rëndësi, unë mendoj që është forma e rritjes. Për shkak se mendoj që tek ne më herët nuk ka pas shumë deformitete. Për shkak të mënyrës së jetuarit. Ka qenë më e vështirë, mirë po shputa, qysh herët, para 20-30 vite, tek populli ynë është adaptuar në formën dhe relievin e ecjes, e cila ka ndikuar pozitivisht në atë kohë. Ato që jo kisha thonë prindërve të kenë kujdes, sepse tash fëmijët, sidomos momentin që fillojnë me ecë, gjithmonë ju veshin këpuca, kështu nuk i lënë të adaptohen në kontakt me relievin e tokës. E kupton? Ecja zbath. Ashtu. Unë mendoj që ky është një faktor shumë i madh që ka ndikuar. Normal që kjo forma bashkohore të jetuarit në për ambientet tona të brendshme ku jetojmë është një faktor që ndikon. Për shkak se unë mendoj që forma dhe relievi shputës nuk është duke u zhvilluar në atë formën normale. Këtu është mirë me cek atë që thash në fillim, statusin hormonal, ushqimin, domethënë me shtesa hormonale, për shkak se keni vërejtë që tash kohët e fundit fëmijët rriten shumë, për të njëjtën kohë edhe masia e këpucës është shumë e madhe, e cila nuk ka qenë trend tek populli ynë. Tonë unë mendoj që ky është faktori që edhe rritja në njëjtën kohë, domethënë një shpot me një masi mbi 42 cm është një faktor që fillojnë ato deformitetet, i nga dalësojnë në aktivitete fizike, dhe më thonë ashtu janë më në dëmbel, përtojnë pak të merën me sport, shu që mirë po ato janë faktor që pak është problem tash të evitohen përshkak se vetëm jemi fut në atë formën e ushqimit që kanë edhe vendet e zhvilluara, për më dojtë sepse edhe Amerika, Britania kanë një pjesë të madhe popullsisë që kanë mbi peshull për shkak të formës të ushqyrës. Mirë po të shputat, mendoj që sa më herë qysh si fëmijë është mirë të lojnë fëmijën të rritet, ashtu të mos kushtohet ai kujdesi maksimal që ofron. Në fakt, kërkohet kujdesi të jetë që fëmijët të mos ecin zbat, por me këpucë ortopedike. Edhe kjo këpucë ortopedike më duket se nuk është kuptuar drejt. Po, është e vërtet për shkak se shpesh në për lokalet ku shiten këpucë të fëmijëve, patkesisht ortopedike. Propagohet që është ortopedike. Këpucë ortopedike është një këpucë e cila krijohet me masën e një pacienti. Do të thotë nuk mund të prodhohet fabrikisht diçka që është ortopedike. Këpuca ortopedike është personale, kupton? Është e jotja ose imja. Do të thotë nëse neve na merren masat me pedobarograf, që është një masë ku vendosen këpucat, shihet relievi dhe krijohet ajo forma ashtu. Për ndryshe këpucat anatomike janë këpucë që prodhohen prej kompanive të ndryshme, edhe mendohet se 90% e popullsis mund ta ketë atë relieve dhe ata ashtu e kryojnë atë formë. Por dhe nuk i di dhe kjo nëse është e nevojshme do të tek të gjithë personat, tek të gjithë fëmijët të përdoret? Jo, unë shpesh në... Do të me qenë kur është të dyz me u përdoret? Ashtu, shpesh në gjatë ekzaminimeve, shohim që shputa është në formë të regullë. Kemi shumë fëmijë cilët kanë të rriturat elasticitetin e njëve, ligamenteve, strukturave që e mbajnë njën, përshkak se fëmi është i vogët, edhe gjatë të ecës ajë vrihet që mund të shkak se shkon pak më rrafë, mirë pa ajë nuk është deformitet. Unë mendoj që me rritjen, dhe më thonë shputa e merë formën normale, dhe që shpesh kemi probleme, dhe më thonë me shtimin e këtyre shtojcave, ndoshta nga njerëve të pa nevojshme. Unë mendoj që relevi shputës kryesisht kryohet sidomos në terenet të vrazhda. Për shkak se harku i shputës i cilin dy pjesë të shputës i ka ato standardet sa duhet të jetë, kryohet kryesisht me ecje, me këpucë komode, edhe jo me një kontrol të rep të ashtu e ashtu të prindërve dhe fëmijës për shumë për njërën se si kujdesen ato hapat e partë e cilë. Po, tashmëve që ka filluar do të të edhe këshillat të jepen dhe nga profesionistët, në do të se ndo shta pak me vones, që t'i këthemi më shumë asaj pjesës e vjetër të mënyrës të tjetuarit, natyres, lënjës e lirë, ecjes, zbatjes, të prejkët, pluhuri, balta dhe fëmija të rritët si dikur, si që ka qenë. Ashtu mendoj për shkak se edhe... Ndojnë se nuk janë kushtet e njëjtë, do të nuk është edhe ambienti i njëjtë me... Po, e kuptoj mirë, po me gjithë ato ne duhet të gjemë forma, kështu që të kanë kontakt me ambientin e ashtëm, sepse përveç shputës atë njëtën, ko
kontaktohen me agjenset e jashtëm, kryejnë edhe një imunitet më të mirë. Dhe të njëjtën kohë mendoj që lëvizja sa më e madhe e organizmit realisht edhe i parandalon disa deformitete. Shpesh të më thonë ndodhë që ne kemi këto grupet e, edhe në Kosovë që merën me ecje, hiking për shkak, se një pjesë të tyre i kam edhe pacientën, shosi i kanë struktura dhe konturat e trupit, më thonë forma dhe reljevi shputës tyre u lejon në gjitje. Për ndyshe, një person me një shputë të rafshme, nuk mund t'i arri ato. Për ndaj, qysh herët është mirë të fillohet të mendohet, në këtë, sepse këtë momentin që fmiu veç fillon më urrit atëherë dhe është pak ma probleme me menaxhu. Po, çfarë probleme paraqesin më pas këto shputat e rrafshta? Kryesisht fëmijët lodhën, nuk mund të merren me aktivitete, bën dembel, shpesh kanë dhimbje, qoftë shtyllës, kurrizit, pjesës poshtme, që e qymë një si dhimbje a poshtme ose low back pain, janë pak më inaktiv, shtojnë pesh, dhe thonë, janë probleme që kogja janë aktive, aktuale, shpesh kemi, dhe më thonë, prindë që vinë, të regojnë që fëmijët kanë dhimbje të femrave, të shpinës, e kam qu me një aktivitet sportiv, nuk mundet dhe imrojnë të trajnerët që nuk është aktiv, që panë kohës sa dojnë ata me kry për shumë një stërvitje, një aktivitet. Kështu që është një problem kogja serios momenti që fillojnë të rritë. Po, dhe si trajtohet, a ka trajtim të mirë? Në zakonisht, me indikacionet të caktuara, i përdorim këto shtojcat ortopedike, kur mendojmë se në cilën pjesë të shputës duhet të bëhet ajo ngritja ose ullja varësisht prej formës, tani janë këpucët ortopedike, të cilat po ashtu kanë një rëndësi shumë të madhe me menaxhim, edhe faza e tretë edhe të shputës, sidomos pas rritjes, janë edhe disa intervenime kirurgjike aktuale, cilët kanë rezultate shumë të mira, në nësë dhe mos mas moshës 14-15, 15, ne i bëjmë ca intervenimet, edhe kemi rezultate të mira. Dhe për prapë e thama, ajo pjesa e kirurgjisë është pjesa e fundit, që unë mendoj që edhe kirurgu, edhe pacienti nuk e ka për që. Mirë për shpesh, ne detyrojmë të bëjmë një korrigjim, për shkak se pacienti ka dhimbje, nuk mund të rritet aktivitet, nuk mund të bëjt anë, shpesh ndodhë që është i abuzuar edhe nga rrethje, fatkeqësisht është mirë me përmend, dhe thonë këto format e bulizmit që janë aktual tash, dhe thonë shpesh fëmit ndihen në situatat caktuara rreth, në qofë në shkollë, në ambient, kemi edhe asi probleme që shpesh prind detyruan të vinë tek ne, të lypin i ndihim qofë kirurgjike, për shkak se shpesh, dhe thonë, fëmit edhe ashtu atakohen nga një pjesë e shoqërisë që është aktual. Po, fatkeqësisht kur duhet ndodhë dhe thëtë kirurgia, qoftë në shkutën e rafsh, por edhe në këto deformimet më të mëdha të skoliozës, sa ka suksese dhe përsëriten prapë këto probleme, a rikthehen? Po, incidenca shkolla e përsëritjes ekziston realisht, në ta thënë ashtu, ne zakonisht këtu format e komplikimeve që i qujmë i marim për statistikave të vendeve të zhvilluara, edhe zakonisht 8-10% duhet me ditë që recidivat mund të egzistojnë, zakonisht pregaditën edhe pacient, familjarët, para prakisht që kjo intervenim e ka një shkallë të suksesit, përshkak se edhe ne kemi një eksperiencë e dim para fërsisht se cila formë shkon më mirë, cila është më rigjide, mund të përsëritet. Kështu që kryesisht ne bisedojmë edhe në aspektin psikologjik me ta, shpesh për shembull korrigjimi ndoshta është vetëm 70%, 50%, duhet t'i përgatit që a këto intervenime nga njerë në kocka nuk janë ai 100% që njerëzit e presin. Ato që e përmenda më herët përveç shputës rrafshme, kemi të bëjmë shpesh edhe me sekuelat, pasojat e trajtimit të shputës e kalit, që quhet pes equinus, equinovarus, që është një formë shumë rezistente e trajtimit, po që shpesh mendohet që është shputë ku nuk do të rritët si normale. Edhe momentin që fëmiu fillon më rritë, prindi vërenë që nështë ka ngecë në rritje. O që ka një deformitet të letë, i cila lyp një intervenim shumë të thellë tash, shkak se ne du të futemi të prekim strukturat cilat
janë ashtu të ndishme dhe të japim një korrigjim që shpesh thash nuk mund të thot që 100% do të jetë sukses. Po, me do të më e mira është që të përmban këshillat dhe në qovë se këto deformime ka ndodhë, do të të trajtohen. Si vazhdojmë funksionimi i jetës këtyre personave, do të edhe pas adoleshencës dhe pas rritjes, a janë të probleme të cilat i përcjellin edhe në mosha më të mëdha dhe deformimet, problemet me unaza, të cilat janë të shpeshta tek personat e rritur, a janë pasojë këtyre deformimeve që kanë qenë më herët? Po, unë mendoj që të skoliozat, nëse menagjohet mirë dhe mbetet një shkallë e vogël e deformimit, kryesisht ata pacienta nuk do të kenë ndonjë problem për shkak të skoliozës, mund të kenë probleme tjera që paraqiten gjatë jetës, mirë po nuk do të thotë që pa tjetër skoliozat të jep ndonjë problem, mirë po format që janë pak më të ronda, me shkallë të deformitet më të matë, normal që japin probleme. Ato që përmendat e fëmijët, nëse një skolioz shkon 60 dhe 70 shkallë, shtylla kurrizit tridimensionalisht ndryshon. Kështu që normal ka raste që kanë probleme edhe me frymarrje, pozita e zemrës. Ne gjithmonë i lypim edhe konsultat e pediatrit, sidomos kardiologët në ato raste, me kështu që bashkë me skolioz mos është asociuar edhe ndaj problem tjetër gjenetik. A shkaktohen shpesh edhe probleme në organe tjera, të thotë nga një skolioze mas trajtuar? Ka raste të rralla. Deformimit e muskujve, pjesës së brendshme krahurit. Janë format e rënda që nuk i përmenda neuromuskulare të skoliozave të cilat japin edhe probleme, mirë po fatë mirësisht janë shumë të rralla. Ka një incidencë shumë të ullët. Tek ne, edhe pse kemi ca, normal që tash mendoj që vetëm edhe niveli i vedjes në Kosovë është rritur shumë, që fatë mërësisht të shë e mirë, kryesisht nuk i lojnë pacientat në ato fazat që i kemi pasi, do mësë mas asaj periudës pas luftës, ku një jetë vjeqarë, dhe më thonë popullë, e ashtu ka qenë pak i pambrojtur në aspekt shëndetësor, mirë po tash jemi me mirë, mirë po me gjitha ato ka ende për të bërë këshilla, sidomos në për shkolla, në për qerdhe, në për vende ku kontakti me fëmijët është shumë i madhë, të jepen këshilla, të orientohen me kohë dhe të njëtë në kohë në mendoj që bashkë si qëshri normal edhe ne si ekspert të kryojmë pak një database të trajtimit të këtyre formave. Me databaza më duke që heq mirë nuk qëndrojmë. Shte vërtet, unë mendoj që në një të ardhme pak të këthjelëmi, fillëm ishtë ne si profesionist, pas taj edhe pjesa tjetër e shoqërisë së cilit e merë atë formën e përgjegjësisë, të krijojmë një kontur të mirë shoqërore dhe shpresoj që sa më pak kemi deformitetin tonë. Po, a është i vështirë të bëhet diagnostifikimi, sepse shpeshherë vrejmë që personat me vonesë paraqiten te mjeku, duke ditë që këto probleme shpeshherë nuk shkaktojnë dhimbje, ndonjëherë neglizhojmë apo nuk mund ta vrejmë një deformim në fazat e hershme. Dhe diagnostikimi skolioza është shumë i letë. Shkak se një grafia thjeshtë e detekton problemin. Por si me ardhurit e grafia, pse me shku me bëhat grafi? Këtu që ndrën qështja? Zakonisht, tek format posturale që e përmenda, zakonisht ne nuk bëjmë grafi për shkak se nëse një ortopeta bën një egzaminim të mirë të shtyllës e kurizit, e vrena është skolioza bëjo. Unë po mendoj, deri sa të arrije tek mjeku, deri sa të detektohet edhe, se më pas ju si profesionist, besoj që i keni metoda që i detektoni. Së po du me mendu në gabimet e juja? Mendoj që screeningu është elementi kryesor atë që përmendë. Përshkak se në shkollë, mjekësia familjare du t'jetë shumë aktive, t'i bëj këto egzaminimet. Mirë pa, ajo që është më rëndësi, gjatë egzaminimeve du t'i existen kriteret. Standardet, ne duhet të majmë takime më të shpesht, edhe me mjek familjar. Kjo të regojmë se cilat janë pikat kritike të egzaminimit, në mënyrë që edhe ata mës t'i dërgojnë brenda një klasë 10 fëmi për egzaminim. Përshkak se për tyre normal që 8 nuk janë ortopedik, ndoshta vetëm 2. Pa du t'ishtë mirë që edhe ortopedit të jetë pjese këtyre skriningjeve? Unë mendoj që është mirë, më thonë, një egzaminim, ta bëj një ortoped, mirë po mendoj që është pak e fështirë përshkak se edhe për kunder që mendojmë numrit të matë të doktorëve, zakonisht ne me statistikat e Evropës jemi shumë keqë, dhe më thonë kemi për kokë banori jemi shumë poshtë në aspekt të numrit të profesionistë. Nuk është që nuk bëhet, sepse vetëm një profesionist do të të mund të vizitohet njerë një shkollë dhe aty dhije gjendja. Mendoj që nuk është problema, jo, përshkak, vetëm duhet
të ketë një organizim dhe bashkë me mjekësim familjare normal, përshka kësa ato a i kanë ato pika tjera të examinimit, një ortoped kish mund me kryt, thoni, një pun, besoj që ndohan në grupe, nuk merë shumë kohë, jo në kontrola rutinore sistematike, bën një kocë. Gubidia, keni informacion si kur do të filloj, sepse këtë vetën shtënë që do të fillohet, do të thëtë me... E di që si informacion është njoftu, nuk kam info kështu se kur do të filloj ajo, mirë po është mirë që bëhet, që ka fillu të mendohet pak ma ndryshe, dhe dal nga dal mendoj që të mërim në atë nivel, për shumë në Amerikë bëhet screening selektiv, nuk bëhet screening i përgjithshëm, shkak se tohen grupet e rezikët edhe kryesisht mjekësia koncentruat në ato pika. Saj përket kërëdhokullave, për shumë atë examinimin që e bëjmë në moshën. Për shumë dhe Kosovë e bëjmë screeningun e përgjithshëm, për shkak se ende nuk kemi një database për me përsaktu shkallën e rezikët. Shkalla e rezikët zakonisht duhet përsaktuat në spital, mirë për normal që një ekspert qofë neonatolog pediatër, dhe të mjetë të ditë të selektojt cili mund të jetë një deformim dhe të orientohet. Për atë arsye ne bëjmë këtë screeningu selektiv për me i lokalizu grupet e rizikut dhe patologjit që i trajtojmë. Për ndryshe në vendet tjera, mendoj që screeningu gjithë kund është selektiv. Po si të dalohet, sepse ne s'kemi pa screening dhe rritash, si të dalohet, dhe thotë nga vetë familjare, dhe thotë një fëmijë moshë të hershme që... Zakonisht, nënët e përmenda me erët i vrejnë dhe vërmi tjetër, përshkak se merën për higjenën e tyre, merën më shumë e kujdesin e tyre, mën pastrimin e tyre, zakonisht i vrejnë. Tash, ajo që është më rëndësi, tash një pjesë, sidomës në shoshrinë urbane, janë shumë aktiv, në momentin që fillojnë me ecë, lajmëron për njërë nëse vrejnë të dishka, ne bëjmë ato skriningët moshën 6 javore, shpesh edhe 3 mujore, që zakonisht prind me ndojnë se skriningu bëhet vetëm për kërdokula, mirë për ne nuk e bëjmë në atë egzaminim, bëjmë skriningu në qafës, deformitetin që qëtë si qafa shkurtër ose tortikollis, shtyllën e kurizit, kërdokullat, ekstremitetet, këshyrim shputat, gjishtat e në krejtë, formën e gjishtat, ndonjë i deformitet, ajo është skriningu i parë që i lokalizohet. Pas këtyre dy skriningeve, është i obligua shdo prind të asjel fëmijë në momentin që fillon me ecë. Përshka kësa, aty bëhet skriningu i ditë, shqiet forma e skeletit, ndë një problem që ka mund të paracitet, dhe pas taj... Që të skrining bëhet rallë, më pas nga ana e prenderve? Kryesisht rallë. Betëm nëse e brejnë që ka ndë një problem? Në zakonisht, une po mendoj gjithmonë në përshkrim e shkruaj se konsulta artës e është më bëhet në fillim të ecës, mërë po është e vërtet që një pjesë e prindëve nuk i sjellin. Edhe pse ajo mund të jetë një egzaminim doshta ka njerë dhe shumë i shkurt mirë, për mjafton që ne të shohim që fëmiu ecë mirë, e ndronë hapin mirë, nuk ka ndoj deformitet probleme. Mirë, jemi në fund bisedës, po du pak dhe për këtë peshat, ndonë se është bërë tem aktuale, që do vetë flitët për peshat e rënda të qantave, por një fëmi po e zoj klasës parë, duke ditë që ata janë më dvegjel, sa është e preferushme, do të ta pasa, nuk e ngarkon shtyllën kurizore të ti që të mbaj pesh? A shkon kjo në proporcion me peshën trupore, gjatësin? O, shkon me pesh, si kur të fëmijë dhe të i rrituri, organizmi njerëju, si vogël, si i rritur në ka të konfigurume një pesh edhe është individuale se sa mund të përballoj. Kështu që unë mendoj që kjo pesh është e tepër. Dhe në këtë problem duhet të bëhet një zgjidhje. Për momentin unë e di që kryesisht shumica e prinderve i barin që onë të atë dërgojnë deri në shkollë, pastaj aktivitet për mi i kasaj. Mirë, po kjo peshë që për momentin, shkak se unë i kam 3 fëmijë dhe jam në kontakt direkt me atë problem, është që trupi një fëmijës nuk mund të apërbalojë ato. Ajo mund të shkojnë në shkollë, mirë po zakonisht pasardjes ka dhimbje, nuk rahatuan. Nuk është që... Po e zëmë qofë se një fëmijë është 25 apo 30 kg, po e marëm që një mesatare, një fëmijë i klasës së parë. Sa është lejushme që të bartë në shpinën e tia i fëmijë? Unë prapë e thamë, dhe më thonë... Qofë se shkojnë në përqinje? Realisht nuk do ishte mirë të bartë peshë. Fare? Zakonisht mund të egzistojnë këto qantat që kanë qenë me herët peri në 1 kg, 2 ndo, 7.
Mirë po, unë prapë thamë që... Doktor, tash veçanta i ka 3-4 kg, pa libra fare. Ato që e përmendëm ma herët është se, dhe më thonë, strukturë, forma e prodhimit, gjithjen faktor, dhe më thonë, që letë ka një peshë shumë të madhe. Unë mendoj që është një problem i cili është mirë të gjithë. Mirë për fund, cila është këshilla e juaj, do thotë, në mënyrë që këto probleme, do thotë, të zgjidhen, dhe këshilla që i keni për prindrit, se sa i përket institucioneve, po mbetemi duke bisedu, por po e shohim që pak po veprohet këtë aspekt. Ne kemi një thënie kështu në ortopedi që përdoret gjithkund që e jeta është levizje dhe levizja është jetë. Kështu që ne i përmbajemi kësaj rregulle në ortopedi, që sistemi osteomuskular, skeletit me muskujt, kërkon levizje sa më shumë. Kështu që e kisha këshilluar që t'i lojnë fëmijët të rritë normal, të mos kenë kështu atë kontrollin e rrept, të ju mundësojnë rritjen e aktiviteteve, marrjen me sport, të ushqehen mirë. Unë mendoj që ky është faktori kryesor për një rritje normale. Veç pa çipse kam problem, Ilon, beso. Normal që janë futur tash në atë fal menyn tonë ditore dhe shpakt. Mirë, faleminderit për këshillat e dhana për shikuesit. Faleminderit edhe juve për ftesën, ishte knasësi. Gjithashtu.